ju ishit të gjithë të krishterë, erdhi turku dhe brenda një nate ka therur 5000 burra nga Prizreni, vetëm që të ndryshonin fenë nga feja e krishterë të kalonin në fenë myslimane. Ja lamë historisë, por ju nuk po luani për vete. Ju po luani për gjakun e qindra mijëra të rënëve për tokën dardane. Dhe ashtu sikurse dje luftoi Bac Adem Jashari dhe i bëri ballë një ushtrie të madhe serbe, edhe ju duhet të luftoni deri në sakrifikim që ta fitoni atë ndeshje, të shkoni në kampionat botëror dhe t'i tregoni botës mbarë se ç'janë të aftë të bëjnë shqiptarët. Unë jam me sy e me zemër e me shpirt me ju. Gjithë shqiptaria në botë kudo që ndodhen janë me ju, jetojnë për ju. Andaj na nderoni, jini më të mirët, mos e harroni, askush në botë nuk është si ju. Ju duam shumë, forca Dardania, forca shqiptarë kudo që jeni. Ju duam shumë, fitore, fitore, fitore.